Këngëtarja një urë shqiptare i Salila është arrestuar nga policia italiane. Mediat bëjnë me dje se policia ka shkatruar një grup kriminal që merej me trafik droge. Policia italiane shkatruar një organizat kriminale për shqitin e drogës të përbërë nga 13 persona, italian dhe shqiptar, ndërko që nëndë janë ekzekutuar. Më e së mërkurës, hetu e si të skuadrë së lëvis shme të Romës dhe Viterbus, po zbatojnë 13 urdhra para burgimi të kërkuara nga Drejtoria e rethit antimafia të Romës dhe të lëshuar nga gjyshtari hetu e si përkurisë Romës. Mes 13 të dyshuarve, bje në sy emri i Elsa Lidës, 20 vjeqe, këngtare e njur në Shqipëri e cilan bante dhugarit e dyqanit. I përfshirë është edhe boksjeri Petrit Bardhi, i njohër si Titi, i përfshirë tashmë në korik të vitit 2015, në një operacion të më të Gjiko dhe la Guardia di Finanza, me Arben Zogon dhe Cardino.